Zëri i papërsëritshëm i Vaçezelës është shuar përgjithmonë. Ikona e muzikës së lehtë shqiptare ndroi jetë mëngjesin e Seintes në Zvicër, ku jetonte prej disa vitesh. Artistja e madhe vuante nga një sëmundje që për shumë kohë e mbajti jashtë dheut. E cilësuar si mbretresha e këngës shqiptare, Vaçezela me zërin e saj mahnitës dhe të papërsëritshëm për më shumë se 40 vjet, i dha publikut shqiptar një repertor brillant me këngë që bën epokë dhe që u kthye në leitmotivin e shumë brezave. Këngë si Valsi i Lumturisë, Djaloshi dhe Shiu, Moj e Shtrenjtë Arbëri shënuan kulmin e karrierës së saj artistike dhe do të mbahen të paharruara në memorien e publikut. Vaçezela i dhuroi publikut dhe muzikës shqiptare zërin e saj të artë. Pjesëmarrëse në shumë festivale të muzikës në radio-televizion, ajo fitoi plot 12 çmime të para, një rekord i pa arritur deri më sot. Për vlerat e ralla dhe interpretimin mjeshtëror, Vaçezela është nderuar me urdhrin deri i kombit. Së fundi edhe një rrugë në Tiranë mban emrin e saj. Lajmi për ndarjen nga jeta e artistes së madhe është shoqëruar me mesazhe të shumta nga personalitete brenda dhe jashtë vendit. Edhe kuvendi i Shqipërisë në seancën e ditës së njëjtë mbajti një minutë heshtje në nderim të këngëtares së madhe shqiptare.